Nga Franc Kafka, Denimi. Ishte mëngjezi I së dielës I një dite të bukur pranvere. Tregtari I ri George Bendeman ishte ulur në dhomën e tij, në katin e parë të njërës nga shtëpitë e ulta, që shtrieshin thjesht buzë lumit e që dalloheshin nga njëra tjetra vetëm nga ngjyra e lartësia. Sapo kishte mbaruar një letër që ja kishte shkruar mikut të fëminisë që jetonte jashtë shtetit. E mbylli letrën ngadalë, si duke lojtur me të. Pastaj me bryra të mbështetur mbi tavolinë, nisi të vështronte nga dritarja lumin, urën dhe kodrat për te lumit, që ishin veshur me të blertë. Mendonte për faktin se ky miku I tij, I pakënaqur me jetën e tij në familje, kishte ikur para disa vitesh në Rusi. Aktiviteti I tij tregtar që ushtronte në Pjeterburg pa të filluar mirë, por më pas nisi të zbehej, siç tregonte kur vinte këtu, e këto vizita po bëheshin gjithnjë më të rralla. Gjithë ajo lodhje jashtë shtetit nuk kishte më kuptim. Mjekra e dëndur arrinte t'i fshihte tiparet e tij të fëminisë, kurse ngjyra e vertë e fytyrës tregonte se ishte I sëmurë. Thonte se nuk ishte I lidhur me bashkëkombësit e tij, e jo vetëm kaq, por lindë të kuptohej se tashmë do të mbetej beqar. E çfarë mund t'i shkruante mikut të tij, që me sa dukej kishte gabuar rrugë? Si mund ta ndihmonte atë? Mbase duhej ta këshillonte të kthehej pranë familjes së tij, të kthehej në atë dhe t'i kthehej miqësive të vjetra. Por kjo, nga ana tjetër, do të thoshte t'i tregonte se përpjekjet e tij kishin dështuar, e se kishte ardhur koha të kthehej. A do ja vlente kjo duke patur parasysh se her pas here pohonte se tashmë nuk arrinte ta kuptonte as mënyrën e jetesës së vendit të tij. Mase nuk do të pranonte të kthehej, dhe kështu, I mërzitur nga gjitha ato këshilla, do të largoj edhe më shumë nga miqtë e tij. Po sikur të vendoste të kthehej e të mos ja dilte mban të rrim këmbej, po të ndjej I poshtruar. Po të përfundonte të mos kishte më as atë dhe as miq. A nuk do të kishte qenë më mirë që të qëndronte aty ku ishte? Ndaj, nëse donte të vazhdonte korrespondencën me të, mbase do të ishte më mirë të mos I informonte me hollësi për punët e veta, gjë që do ta kishte bërë edhe me të njohurit më të largët. Miku I tij nuk kishte ardhur në atë prej më shumë se 3 vitesh, me justifikimin e instabilitetit politik në Rusi. Gjatë këtyre 3 viteve shumë gjëra kishin ndryshuar për Georgein. Miku I tij e kishte marrë vesh se Georgeit I kishte vdekur më 2 vite më parë, dhe se tani jetonte me të atin. Ftohtësia e mënyrës se si kishte bërë ngushëllimet mund të shpjegohet se nga larg dhëmja për një gjë të tillë bëhet si e pakonceptueshme. Që pas vdekjes së mamas, George kishte nisur të punonte më shumë, qoftë në firmë, qoftë edhe me gjërat e tjera. I ati, dikur, kur ishte gjallë ëma, nuk I kishte lejuar atij të hapte një aktivitet privat, sepse donte t'i drejtonte ai të gjitha gjërat. Pas vdekjes së gruas, me të vërtet punonte, por më pak. Mbasi kishin qenë rrethana të përshtatshme, por fakt është se në këto 2 vite, firma ishte zhvilluar në mënyrë të paparashikueshme. Ishin dyfishuar personelin, kurse volumi I punës dhe I fitimeve ishte 5-fishuar. Por miku I tij për të gjitha këto nuk dinte asgjë. Në të shkurën, ai ishte përpjekur ta binte Georgein të emigronte, dhe hera e fundit kishte qenë kur I kishte bërë ngushëllimet, duke u zgjatur edhe me detaje se sa perspektiva mund të hapeshin atje në Pjeterburg për aktivitetin tregtar të Georgeit. Shifrat që ja jepte ishin jo domethënëse në krahasim me ato që kishte arritur firma e Georgeit tani. Dhe ky nuk besonte se ishte mirë t'ja bënte të ditur mikut të tij, dhe po ta bënte këtë me kaq vonesë, do të dukej e çuditshme tashmë. Ndaj dhe ishte mjaftuar t'i fliste në mënyrë të turbullt për gjëra për rëndësi, si shnodhët na kujtohen në një të diel të qetë. Donte ta linte të paprekur në kujtesën e mikut, idenë se si ishte qyteti gjatë mungesës së gjatë. Në 3 letra larg njëra tjetrës, George I kishte folur mikut të tij
se njëri ishte fejuar me njërën. Derisa miku ti nisi t'i interesonte ky fakt. E Georgi preferonte të mos I tregonte se ishte ai që ishte fejuar para një muaji, me zonjushën Frida Brandenfeld, një vajzë një familje në gjendje mjaft të mirë. Me të fejuarën fliste shpesh për mikun e tij, për karakterin e tij, për korrespondencën mes tyre, deri në hollësi. Pra nuk do të vinë martesën tonë, I tha vajza një ditë. Po unë kam të drejtë të njoh të gjithë miqtë tu. Nuk dua ta shqetësoj, u përgjigj Georgi. Mundohu të më kuptosh, mbas edhe mund të vi, të paktën kështu mendoj. Por kam frikë se e lëndoj, e nuk do të njeh mirë. Ndoshta edhe mund zilepset, e pastaj të niset vetëm, I pakënaqur me veten. Vetëm, ai di se ç'do të thotë kjo fjalë. Mirë, po si kur ta marrë vesh në një tjetër martesën tonë? Këtë nuk mund të ndaloj, edhe pse me mënyrën e jetës që bën, nuk besoj se do të ndodhë. Nëse kështu janë gjithë miqtë tu, George, mbase nuk duhej as të fejoheshe. Në këtë rast fajin e kemi që të dy, por nuk do doja kur të ndodhte ndryshe. Ajo që me zi merrte frym nga puthjet e tij shtoi, por më vjen me të vërtet shumë keq. Atëherë Georgi mendoi të shkruante dhe t'i tregonte gjithçka mikut të tij. Në letrën e gjatë që kishte shkruar atë mëngjes të diele, Georgi njoftonte mikut të tij fejesen me këto fjalë. Lajmin më të bukur e kam lënë për në fund. Jam fejuar me zonjushën Frida Brandenfeld, një vajzë për një familje të kamur, që është vendosur këtu pak muaj pas largimit tënd, ndaj nuk e si ta njohësh. Do të shkruaj më gjatë për të. Por për sot, mjafto me faktin se jam shumë I lumtur, edhe se ndryshimi I vetëm në miqësinë tonë do të jetë se në vend të një miku do si do, tani do të kesh një mik të lumtur. Tek e fejuara ime që të dërgon shumë të fala, e që do të shkruaj vetë, do të gjesh një njeri të sinqertë, gjë jo e vogël për një beqar, apo jo. E di se shumë arsye të bëjnë të mos na bësh një vizitë, por martesa ime a nuk do të ishte një arsye mirë për t'i dhënë shkelmen gjitha pengesave. Sido që t'jetë, nuk ke nevojë të gjesh justifikime, por bëj si të t'vi për mbar. Qëndroj me letrën në dorë, I ulur në tavolinë, duke vështruar nga dritarja për shumë kohë. Në rrugë kaloi një njohur dhe ai e përshëndeti. Më në fund futi letrën në xhep, doli nga dhoma e duke ecur përgjatë korridorit, hyri në dhomën e babait, ku nuk kish hyrë prej shumë muajsh. Nuk kishte qenë nevoja sepse babai në shikonte çdo ditë në zyrë. Në drek hanen së bashku në një restorant, edhe në darkë secili hante për hesab të vet. Më pas, së bashku në sallon, secili lexonte gazetën e preferuar. Ndodhte që Georgi dilte me shokët apo I bënte vizitë të fejuarës. Ndaj Georgi u habit kur pa dhomën e babait në gjysmë errësirë, në një mëngjes me kaq dritë. I ati ishte ulur para dritares, në një qoshe të zbukuruar me kujtimet e nënës së vdekur, dhe po lexonte gazetën duke e mbajtur nga njëra anë për një defekt të shikimit. Mi tavolinë ndodhej mëngjesi, që shihi mirë që thuajse nuk e kishte prekur fare. "A, Georgi," tha, e u kthye ta takonte. Rob de shambri u hap. "Baba im është akoma një gjigant," mendoi. "Po ç'është kjo errësirë këtu?" I tha. "E po, është me të vërtetë errësirë," u përgjigji ati. "Po dritarin pse e mban mbyllur? Kështu më pëlqen." "Jashtë është ngrohtë," tha Georgi dhe ul. Baba I largoi tabakan me mëngjesin dhe vuri mi komodin. "Desha të të them," vazhdoi Georgi duke ndjekur lëvizjet e tjatit, "se kam vendosur t'i tregoj për fejesën mikut tim në Pjeterburg." Desh ta nxirrte letrën nga xhepi por e futi përsëri. "Në Pjeterburg?" pyeti babai. "Po, mikut tim," bëri Georgi, duke kërkuar sytë e tjatit. Në zyrë është krejt ndryshe, mendoi. Këtu rri gjithë solemnitet me krahët kryqëzuar në kraror. "Po, miku tënd," tha ati duke mshuar fjalëve. "Ti e di se nuk doja t'i thoja për fejesën, se më vinte keq jo për tjetër. Dhe ti e di se ka një karakter të vështirë. Kisha frikë se mos e merrte vesh nga tjerët,
edhe pse me jetën që bën, është pak e vështirë që të ndodhë. Sidoqoftë, është më mirë ta marrë vesh nga unë. E tashti ke ndryshuar mendim? Pyeti Jati, duke vendosur gazetën në rënd në përvazjen e dritares. Po, kam ndryshuar mendje. Nëse është me të vërtet miku im, i thash vetes, pejesa ime do t'jetë një gëzim edhe për atë. Ndaj dhe nuk hezitova më dhe erdha të ta them para se ta dërgojnë post. George, i tha Jati duke hapur gojën, tashmë pa dhëm, më dëgjo. Erdhe tek unë për të këshilluar për këtë. Kjo të bën nder padyshim. Por nëse nuk ma thua tërë të vërtetën, atëherë gjithë kjo nuk ka asnjë vlerë, përkundrazi. Nuk duhet parek argumente që dalin nga tema jone bisedës. Mas vdekjes së nënës së dashur kanë ndodhur shumë gjëra as pak të bukura. Mbase do të vi koha për ta sqaruar edhe këtë. Biles më parë se mund ta marr mendje. Në firmë ka plot gjëra që më rrëshqasin, ndoshta jo se mi fshehin, as që duhet të mendoj si mi fshehin. Por tashmë forcat po mblan, edhe kujtesa po më traton. Ç'të bësh, natyra njeh rrjedhën e vet. Por duhet të them se vdekja e nënës më ka vrarë shumë më shumë se sa ty. Sidoqoftë, me që po flasim për letrën George, përpiqu që të mos më gënjesh. Është një gjë kaq e vogël, pa rëndësi, por mos më gënje. Me të vërtetë e ke atë mikun në Pjeterburg? George u ngriti shqetësuar. Lori miqtë mi, një miq nuk mund të më zëvendësojnë babain tim. E di se çfarë mendoj? Që ti nuk kujdesesh sa duhet për veten tënde. Edhe pleqëria ka të drejtat e veta. Në ndërmarrje je i domosdoshëm për mua, ti e di këtë. Por po të komprometon të shëndetin tënd, do ta mbyllë që nesër ndërmarrjen. Kështu nuk mund të ecet. Duhet mendojmë për një jetë krejt tjetër për ty. Ti rri këtu në errësirë, kur në sallon mund të kesh gjithë dritën e mundshme. Mëngjesin tuaj se nuk e prek me dorë në vend që tu shihesh si duhet. Ulesh pranë drejtares së mbyllur, kur ty të bën mirë ajri i pastër. Jo baba, po shkoj të thras mjekun e do të ndjekim gjitha këshillat e tij. Le t'i ndrojmë dhomat. Ti vjen në dhomën time që është më e madhe e me më shumë dritë, kurse unë tek e jotja. Asgjë nuk do të lëshoj për ty. Do t'i çojmë atje të gjitha gjërat e tua. Po ka kohë për këtë. Shtriu në shtratë e pusho edhe pak. Ti ke nevojë për pushim absolut. Eja, të ndihmoj unë të zhvishesh. Do ta shohësh se mund ta bëj këtë. Apo do të shohësh më herë në dhomën time të shtrihesh në shtratin tim. Do t'ishte gjëja më e mirë. George ishte shumë pranë Jatit, që i kishte rënë koka e zbardhur mi gjoks. George, tha Jati ngadalë pa lëvizur nga vendi. George era në gjunjë para tij dhe e pat fytyrë të lodhur, me bepsat e syve të madhuara që vështronin me ngulm. Ti nuk ke asnjë mik në Pjeterburg. Je tallur gjithmonë dhe nuk më ke kursyer as mua. E si mund të kesh një mik atje? Nuk e besoj kurse si. Mundohu ta kujtosh baba, tha Georgi, duke i ngritur plakun që po i merreshin këmbët e duke i hequr rob dëshambrin. Atë kujtohet? Pa të ardhur para 3 vitesh. Mbaj mend që nuk të pëlqeu. Biles 1-2 herë ta fsheha praninë e tij kur ishte në dhomën time. E kuptoja pse nuk të pëlqente, sepse miku im është një tip krejt origjinal. Por më vonë fillove të merresh vesh për bukurimet e. Jam i sigurt që do të kujtohesh. Tregonte histori të pabesueshme për revolucionin rus. Për shembull tregonte se në një udhtim pune në Kiev, gjatë një revolte, kishte parë një prift të gdhënte në dorë kryqin e më pas të ngrinte dorën e të thëriste turmën. Ti vete ke treguar këtë ngjarje disa herë. Ndërkaq Georgi kishte arritur të ulte sërish plakun. I kishte hequr mbathjet e leshta që mbante mi ato për Elini, i kishte hequr edhe çarapet. Kur pa që të brendshmet nuk ishin aq shumë të pastra, e shoh veten që nuk i kish kushtuar vëmendje sa duhet babait. Ishte detyra e tij të kujdesej edhe për ndrrimin e rrobave të babait. Me të fejuarën, akoma nuk kishin folur se si do ta sistemonin babain, por në heshtje kishin menduar që ai do të vazhdonte të jetonte te shtëpia e vjetër. Me këtë rast vendosi që babain ta merrte me vete në apartamentin e tij të ri.
ka të ngjarë që t'jeti vonuar në përkujdesjet në tjatit. E mori babajnë krah dhe vuri në shtrat. U të mërua kur pas ai në krah të birit, vazhdon të luante me zinxhirin e orës. Nuk e pat lehtë ta shtrinte, por kur e shtriu, gjithçka ju duk normale. Plaku mbulua vetë dhe të rroqi mulesën deri në supe. Pastaj ngriti syt nga Gjorgji, pas një shenjë armiqësie. Të kujtohet tashti, apo jo baba? Pyeti Gjorgji, duke e inkurajuar me një lëvizje të kokës. A jam mbuluar mirë? Pyeti Jati. A thu se nuk mund të shikonte nëse i kishte mbuluar këmbët. Të pëlqen të rish në krevat, a? Tha Gjorgji duke ja rregulluar mbulesën. A jam mbuluar mirë? Pyeti përsëri Jati, si t'i jepte shumë rëndësi përgjigjes. Patjetër, je i mbuluar krejt mirë. Jo, vërtiti plaku me shpejtësi. Sa përgjigje thuajse u përplas me pyetjen. Shtyu mbulesën me vrull, sa e lëvizje dhe ajrin e dhomës dhe u ngrit në këmbë për një herësh. Me një rëndor sa nuk prekte tavanin. Doje të më mbuloje, a? E di se më rejme, po akoma nuk jam mbuluar ashtu si çdo ti. Sigurisht që e njoh mikun tënd. Do të kishte qenë tamam djali siç më pëlqen mua. Prandaj ke gënjur për vitesh. Çfarë arsye tjetër mund të kishe? Mendon se nuk kam qarë për te për problemet e ti? Ja përse mbyllesh në studion tënde, ku askush nuk duhet të të shqetësoj. Drejtori është i zënë, vetëm për të shkruar letrat e tua falso në Rusi. Për fat, askush nuk ka nevojë të mësoj një baba si të njohë djalin e vet. Por pikërisht atëherë kur mendoja se të kisha vënë përposh, kur mendoja se mund të të mbaja fort sa të mund ulesha mbi ty, edhe se nuk do të mund të bëje as edhe një lëvizje, ja, pikërisht atëherë, zotëri djali vendos të martohet. Gjorgji ngriti kokën për të parë atë imazh që i kishte sjell aq makthe një jetë të tërë. Miku i Peterburgut, që babai për një herë shtregoi se e njihte fare mirë, ja pushtoi shpirtin sikur më parë. E shitet përhumbur në Rusinë e stërmadhe. E shitet tek dera e dyqanit bosh, dyqanit grabitur, në këmbë, në mes të rafteve të boshatisur, mallrave të bëra cop-cop. Përse ki shkuar aq larg ai? Më shiko mua, thiri Jati, dhe Gjorgji, pa e kuptuar se ç'bënte, vrapoi drejti për u ndalë në gjysmë të rrugës. Sepse ajo ka ngritur fustanin dhe ka hapur, filloi Jati me zot flashkur. Sepse ajo lopa e shpifur ka bërë kështu. Dhe për të paraqitur skenën e ngriti këmishën sa ju duk plaga e marrë në luftë që kishte në kofsh. Sepse ka ngritur fustanin kështu, kështu, kështu. Dhe ti shkove prapa. E për të shfryrë me te pa të bezdisur njëri, ke njëllosur kujtimin e nënës, ke tratuar shokun, e ke shtrënguar babajnë të ri në shtrat që të mos mund të lëviz më, po apo jo? Në këmbë pa u mbështetur babai niset ecë duke përdredhur këmbët si modelet, duke i rrezullues. Gjorgji qëtronte larg, në qoshe, sa më larg t'ishte mundur nga Jati. Po miku yt nuk është tratuar, thiri Jati, duke u mshuar fjalëve me gishtin tregues në shenjë mohimi. Unë kam qenë mbrojtësi i tij këtu. Aktor. Nuk mundi ta përmbaj veten Gjorgji, por e kuptoj menjëherë se kishte bërë gabim dhe ka fshoj gjuhën derisa i dhëmbi. Po, sigurisht që luajta komedi. Komedi. Është fjala e saktë. Çfarë ngushëllimi tjetër i mbetet babait plaketve? Më thuaj, çfarë më mbetet? Na domën prapa, i persekutuar nga shërbëtorët tradhtar, i mbirë që shëtit triumfues në përbot, e përmbyll marrëveshje që kam përgatitur unë, që kërcen nga gëzimi, e i del përpara të atit si gentleman? Mos kujton se nuk të kam dashur. Tani do të përkullet përpara, mendonte Gjorgji, as sikur të rëzohet. Fjala e fundit i kaloi në mendje se t'ishte një kamxhik. Babai u përkul përpara, po nuk u rrezua. Kur pa se Gjorgji nuk ju afrua si që priste, u drejtua sërish. Arri aty ku je, nuk kam nevojë për ty. Ti mendon se e ke forcën për të ardhur deri këtu tek unë, por e përmban veten sepse nuk do.
Kujdes se mos gabohesh. Edhe shumë biles. I vetëm mbase nuk doja kisha dalë man, po për fat ka qenë nëna jote që më ka dhënë forcën për të vazhduar. Ajo bashkë me mikun tënd, me të cilit kam lidhur një miqësi të fortë. Edhe klientelën tënde kam këtu, në xhep. Ka xhepa edhe në këmishën e natës, tha me vete Gjorgji, dhe me këtë vrejtje ju duk se e bërit të atin që sharak në sytë e tërbotës. Qepju të fejuarës tënde sa duash, por do të di unë se si do të alergoj prej teje, e ti asgjë e di se si do të bëj. Gjorgji u ngërdhesh si ai që nuk i beson asaj çfarë thon. Jati bëri vetëm një gjest drejt birit për të konfirmuar ato që sapo tha. A më bëre të shkriesha gazet pak më parë kur më pyete nëse duhet I shkruaje mikut tënd për fejesën. Po ai di gjithçka or budalla I shkret. Ai di gjithçka. I kam shkruar unë. Prandaj ka vite që nuk vjen, sepse I di 100 herë më mirë se ti. Ai bën shuk letrat e tuaja në dorën e majt pa I lexuar fare, kurse në të djathtën man letrat e mia dhe I lexon të tëra. Nga entuziazmi ngrin te krahun lart dhe tunte si për kokës. Ai din gjithçka 1000 herë më mirë se ti, bërtiti. 1000 herë, tha Gjorgji, për të tallur tjatin, po shpreha që mori goja tij ishte thellësisht serioze. Prej vitesh e prisja këtë pyetje nga ti. Kujton se më ka shumë rëndësi? Kujton se I lexoj gazetat? Dhe I hodhi Gjorgjit një gazetë që kishte përfunduar kush e di se si në shtrat, një gazetë e vjetër me një titull krejt pa njohur. Të është dashur shumë kohë për të pjekur. Nëna ka vdekur pa e arritur ditën kur ti të piqeshe. Shoku yt është duke vdekur në Rusi, që 3 vite të shkuara kishte fytyrën të verdh dyll, kurse unë shikon gjendja jam ka të ndisur, a nuk ke sy për të parë? A më pas ke spionuar? I ri Gjorgji. Si me keqardhje, duke folur si me vete, Jati u mjaftua duke thënë. Më parë nuk doje ta thoje, tani është tepër vonë. Pastaj duke ngritur zërin. Dije pra se në botë ka edhe të tjerë përveç teje. Deri tani kujtoje se ekzistoje vetëm ti. Po, ishe një fëmijë I pafajshëm. Por ajo që unë di sot me siguri është se ti je një krijesë diellësore. Prandaj dije mirë, për këtë unë të dënoj me vdekje. Tani nuk e rrugë tjetër, po shkoj mbytu. Gjorgji u ndjej përzën nga dhoma. Në vesh, zhurmat atit që u lshuan shtrat. Zbriti shkallët me të shpejt, sikur ishin të pjerta, dhe u përplas me shërbyesen që po ngjitej të rregullon të dhomat. O zot, thiri gruaja duke mbuluar fytyrën me përparse, por Gjorgji ishte zdukur. Vrapoi jashtë derës së oborrit, përshkoi shinat e tramit, I tërhequr nga uji në mënyrë të parezistueshme. Shtrëngoi parmakun, si shtrëngon një uritur bukën. E ka përcjell me një të hedhur, me zhdërvjellësinë e jashtëzakonshme për atletit që kishte patur qyeri e që kishte qenë krenaria e prindërve. Ndërsa duart po e lëshonin parmakun dal nga dal, pa tek po afrohej një autobus që do të mund të mbulonte zhurmën e rënies së tij në ujë. Dhe tha dal nga dal. E pra, të dashur prindër, ju kam dashur gjithmonë, dhe ra. Në atë çast në Ur kishte një trafik që s'mbaronte kurrë.